نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فلندرويم اللهم فوشيبلوت ai është i vetmi i cili është meritor për falënderimet, lavdatat dhe adhurimet tona, të cilat i drejtojmë krijuesit ton. Salavat dhe selamet pandaj i dërgojmë më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej ligave të shpirtit ton. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej çytjeve të shejtanit të mallkuar. Të ndruar vëzër, padyshim se fjala më e goditur, fjala më e qelluar, fjala më e vërtetë është fjala e Allahut fuqiplot. Udhëzimi më i drejtë është udhëzimi i profetit Muhammed alayhis salam. Gjërat më të urejtura në fe janë gjërat e shpikura. Çdo gjë e shpikur në fe konsiderohet risi, bidat. Bidatet dhe risit në fe njeriu, respektivisht besimtarin, e lajthitin nga rruga e Zotit. Lajthitja, humbja dhe devijimi njeriu e shpijen në zjarrin e xhehenemit. Allahu na mbrojt të gjithë neve, prindrit dhe mbar muslimanët prej zjarrit të xhehenemit. Të nderuar vëzër besimtar, kjo gjymos sot është gjymoja e katërt dhe e fundit e muajit të dytë, muajit Safar të vitit 1435. Gjymoja tjetër do të jetë gjymoja e re e muajit të tretë të radh, muajit Rabiul Awwal të vitit 1435. Muajnë të cilin ka lindur pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Në këto pak minuta, në këtë ditë të bekuar, do të flasim për një teme cila është mjaft komplekse, me gjitha të ne do të mundohemi të themi diç në lidhe me këtë temë. Kë e më shiron Allahu? Kë e më shiron Allahu fuqiplot? Më lejoni të bëj një hyrje të shpejt dhe shumë të rëndësishme para se të përmendi disa vepra të cilat derivojnë mëshirën e Allahut të barakut ve teala. Ne të gjithë jemi të vetëdijshëm se mëshira e Allahut për ne është nevojë permanente. Ne nuk mund të bëjmë një hap, nuk mund të lëvizim çapallat e syrëve tonë pa mëshirën e Allahut të barakut ve teala. Reflektimi dhe ndikimi i drejt për drejt i mëshirës Allahut manifestohet edhe në përmjet emrave të ti, respektivisht në përmjet dy emrave të ti të bukur, Ar-Rahman, Ar-Rahim, i gjithë mëshirëshmi, mëshirë ploti. Pejgamberi a.s. thotë Allahu Dhul Gjelal mëshirën e ti e ka ndanë në 100 pjesë. Vetëm një pjesë të mëshirës së tij e ka zbrit në jetën e kësaj bote. 99 pjesë të tjera të mëshirës së Allahut, Allahu i ka rezervuar për botën e përjetshme. A mund ne, nëse provojmë me peshu, nëse provojmë me e peshu, sa është e madhe mëshira e Allahut dhe sa do të jetë e madhe mëshira e Allahut në ato 99 hise të cilat Allahu i ka deponu për botën e ahiretit, atëherën me të vërtet neve në ngjallët ndjenja e fuqishme, në ngjallët shpresa shumë e madhe në mëshiren e Allahu të baraka wa ta'ala. Zatën prej tipareve dhe karakteristikave të fesë islame, respektivisht të muslimanve, është të muslimanët asë një herë nuk bin në pesimizm. Muslimanët asë njëherë nuk e humbin shpresën e tyre prej mëshirës Allahut.
Pse krejt ky motiv? Pse krejt ky kjo shpresë dhe ky optimizëm? Nga sa vet Allahu fuqiplot për vetë vetën e tij thot: "Wa rahmeti wasi'at kulla shay'in." Allahu thot: "Mëshira ime, rahmeti im ka kaplu çdo gjë." Asgjë në këtë botë që ne e njohim dhe nuk e njohim, nuk mund të mos ketë prekur, mbuluar prej rahmetit Allahu të barëk wa ta'ala. Andaj, kë e mëshiron Allahu është një temë komplekse, një temë shumë e gjerë, që natyra e hutbes nuk lejon që ne të elaborojmë dhe të përmendim çdo gjë që meriton mëshirin Allahu, po ne kemi zgjedhë një ajet, i cili vjen prej kapitullit Tawbe ajeti 71, ku Allahu përmend 6 vepra, 6 punë të cilat e meritojnë, e provokojnë mëshirën e Allahut. Nëse ne e pajisim dhe e pasurojmë veten me këto vepra, atëherë gjithsesi me lejnë Allahut jemi kandidat që e meritojnë mëshirën e Allahut. Më lejoni ta përmendi ajetin. Thotë Allahu Dhul Gjelal: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم لبعض أولياء يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم فق الله فوتشيبلوت بسيمتارت فور بسيمتارت يان ميتش تداشر تأفرت ndihmaqar, ata të cilët urdhrojnë në të mirë dhe ndalojnë nga e keqja, ata të cilët e falin namazin, ata të cilët e japin zekatin, ata të cilët i nënshtrohen Allahut dhe i nënshtrohen të dërguarit të ti, të gjithë këta Allahu do t'i mëshiron. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urt në vendimet e tij. Të ndruar vëllezër, ky ajet na flet për 6 kategori njerëzve. Sigurisht se ka dhe shumë kategori tjera të njerëzve që meritojnë rahmetin e Allahut, por ky ajet na flet për 6 kategori. Kategoria e parë: besimtarët, për besimtarët janë miq, dashamir, vëllezër. Ah, për vëllezërit e mi dashur, Allahu ju nderoft. Sa na dhem zemra, sa indignohemi thellë kur i lexojmë këto ajete dhe kur e shohim gjendjen faktike të mjerushme të muslimanëve, që sot nuk i gjojmë musliman, respektivisht besimtarët nuk i gjojmë se janë miq dhe dashamir për njëri tjetrin. Kur lexojmë Kur'anin dhe porositë profetike të pejgamberit ton, dëgjojmë dhe lexojmë shumë thirrje. Për shembull, thot pejgamberi: "El muslimu akhul muslimi", muslimani o vllai i muslimanit, nuk e tradhton, nuk e shpionat, nuk e dëmton, nuk e ofendon, nuk e përgojon. Shumë thirrje. Këtu thirrja është më e veçantë. Allahu nuk po thot muslimani për muslimanin është mik dhe dashamir. Allahu po e ngushton rrethin, po thot besimtari për besimtarin. Çka i vjen kjo? Kjo i vjen nga koncepti i mësimeve islame se çdo musliman nuk ka besimtar. Çdo besimtar detyrimisht është musliman. Çdo musliman nuk ka besimtar. Muslimanët janë shumë, besimtarët janë pak. Ndërsa çdo besimtar është musliman. Allahu po na thret në emër të imanit. Allahu po kërkon që ne të ndim fuqin e imanit, besimit, dhe besimtari mu'mini për mu'minin, besimtari vërtet, nuk është ndryshe vetëm se mik dhe dashamir. Sot, sa vllavrasje, sa lufta, sa shantazhe, sa tradhti, sa liksi, për fat të keq i shohim që po ju ndodhin sot muslimanëve dhe umetit Muhammedit a.s. Prandaj, nëse nuk jemi në këto frekuenca, atëherë e kemi privu vetën nga mëshira Allahut. Kategoria e dytë:
Ata që urdhrojnë në të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Të ndëruar vëzër, Kurani konfirmon, Kurani konfirmon se muslimant e kanë zërin e qytetaris të fuqishëm. Kurani konfirmon se muslimant janë shoqëri aktive dhe e aksioneve. Kurani dhe Muhammedi al-Islam konfirmojnë se muslimant e vërtet nuk e ngritin flamurin e bardh në atë vatan ku jetojnë përpall dukurive negative. Prandaj mekanizmi i urdhërimit në të mirë dhe ndalimit nga e keqja është tipar dhe veçori e Islamit. Allahu në Kur'an thot: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil-ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Ishit më të zgjedhurit e njerëzve. Allahu e zgjedhi gjeneratën dhe shokët e pejgamberit vetëm sa ata urdhronin në të mirë dhe ndalonin nga e keqja. Sa meydan i madh është sot në vendin ku jetojmë ne. Duke filluar prej familjeve tona, prej familjes ne kemi hapësirë të urdhrojmë në të mirë dhe të ndalojmë nga e keqja. Nga të afërmit të tonë, në lagjin ku jetojmë, në qytetin tonë, në vendin e punës, në shtetin e në vatanin tonë. Meydani, fushveprimi për me urdhru në punë të mira dhe me ndalu nga e keqja është një fushveprim jashtëzakonisht i gjerë. Kërkohet të kemi njerëz të sinqertë, njerëz që sinqerisht shqetësohen prej dukurive negative. Nuk o tani momenti unë të shpalosi dukuri negative që duhet të na shqetësojnë dhe rrezikojnë edhe vatanin tonë, edhe familjen tonë, edhe mirqenjen tonë, edhe sigurin tonë, edhe dinin tonë, po nuk janë të pakta dukurit negative. I tha Aisha radiallahu anha pejgamberit tonë sallallahu aleyhi wasallam: "E nuhleku wa fina salihun." A na shkatron Allahu edhe në mesin tonë nëse ka njerëz të mirë? A, shiqoni çfarë pyetje. Allahu a e shkatron një shoqëri? A e bën helaq Allahu një popull nëse në mesin aty në popujve ati popullit ka njerëz të mirë? Ka të këqij, po ka edhe të mirë. Pejgamberi a.s. i tha: "Nëse ata të mirë, nëse ata të mirë i kanë mbyllë sytë dhe veshtë para të këqive, denimi Allahu fillon prej të mirëve. Ata i kapë mas parti, e pastaj ata rinjallën të zoti i tyre me njetin e tyre." Nuk guxojmë flamurin e bardhë ta ngritim para të keqes asnjëherë. Me mundësitë që i kemi, jo me shkaktu telashe dhe probleme, po me mundësitë që i kemi, çdo herë duke e pas parasysh të mirën e përgjithshme. Kategoria e tretë e njerëzve që Allahu po i përmend, ata që e panin namazin dhe e katërta dhe e japin zekatin. Ah, për vëllazën i temit dashur, falë Allahu dhe falendrojmë Allahu se në Kosovën dhe në vatanin tonë çdo ditë e më shumë poritet numri i namazlive, elhamdulillah. Çdo ditë e më shumë poritet numri i namazlive. Po babgjyshat dhe gjyshet tona shumë namaz kanë bo. Babgjyshat e juj dhe gjyshet e juja shumë namaz kanë bo. Bohuni të bindur. Asë njëni për juve nuk ka pas një babgjysh a një gjyshe që nuk e falë. Me krejt skamjen, fukaralokun, robrin, zolumin e shkab, namazi i ka bo mu kon të lumtur. Po si nuk jon kon të lumtur, ai i cili e ka raportin e ti pozitiv me Allahun, Allahu ja regulon punta ti në dunja dhe në familje. Ai që kujdeset me i regulu raportet me Allahun, namazi është raporti më i drejt për drejt i robit me krijusin. Kur ti kujdesesh me i regulu raportet me Allahun, Allahu ta regulon raportin familjen tonde. Sot kemi kriza në familjet tona nga mos respekti reciprok që nuk po tregohet. Kemi kriza nga frustracioni. Bilem ndonjere po krijohet edhe urejtje dhe hasmeri brenda një familjes. Prandaj kanë thonë muslimanët e mirë të parë, na kanë lënë emanet,
prej kohës sahabeve, ai njeri që e ka trahtu Allahun, e nuk e fal namazin, e nuk e kryn borgjin ndaj Allahut, ati mos i beso kur. Se ta shet edhe vatanin, edhe fen, edhe moralin, edhe krejt. Ai njeri i cili nuk e kryn borgjin ndaj Allahut, pse ki me inzon besa tina, kur ai nuk e ka ndërgjegjen e dur dhe vedien para Allahut, a nuk ta shet ai vatanin, a nuk ta shet ai popullin, a nuk ta shet ai dinin e moralin, sigurisht se po. Prandaj pejgamberi me plot të drejt, fjalët e fundit, prej fjalëve të fundit në jetën e tij ishte as-salat, as-salat, namazin o ummeti im. Pejgamberi në fund jetës disa testamente i kanon, në mesin e atyne pak testamenteve me tekst veçantë, e ka ngrit zërin duke thonë, namazin, namazin, o ummeti im. U shqetësu Mosadi, shërbimi sekret i Izraelit, se populli palestinez o këndelu. Dhe thirën një mledhje urgjente para disa viteve, qka po bojmë se palestinez po dojnë me këthy tokën e tyre. Një oficer i vjetër që fut në mledhje aty ju tha, mos e merë një me siklet. Hala muslimant nuk jonë gati me na mujtë neve. Qysh po e dina e ta kanë mledhë raporte, po përmendin fakte. Jo, jo, deri sa në gjamijat e ty në për sabat, jon ka 2-3 njerëz mos u tutni pe muslimanëve. E kur xhamiat e ty në namaz sabahit bën si ngjymohen bajram, e patëm na çafer. Çafer në fundi. E tha të vërtetën gënjeshtari. Zekati po ashtu është një element shumë i rëndësishëm i cili ka dy karaktere të përgjithshme. Karakterin e parë ka në raport me Zotin, karakterin e dytë ka në raport me aspektin social dhe human. Në raport me aspektin social dhe human, edhe këtu kemi qalu, e zekati është shtyllë e fesë të pasurit, ose nuk po e japin zekatin, ose po i bojnë lajka, s'po e japin sa duhet me japë dhe si duhet me japë. Allahun e Zot. Kategoria e 5 dhe e 6 është ata që i nështrojnë Allah dhe pejgamberit alesam. Ah, bre vlazen, këtu e kemi provimin matë madhin. Mi u dërzu Allah dhe pejgamberit a.s. Muslimoni kër thot eshhedu en la ilaha illa Allah, aj duhet mi u dërzu Allah të ti, duhet mi u dërzu pejgamberit. Qka i bjen kjo? Kjo i bjen që muslimoni kër dërzohet Allah dhe pejgamberit me përpikri i respekton porosit dhe urnat e Zotit Gjellu Ala. Nëse dënë me pani njeri, a ju ka bo i taat, a ju ka nështru, a ju ka dërzu Allah dhe pejgamberit, qërja punë të ti? Punë të një njeri reflektojnë nështrimin apo rebelimin e dikuj para kryusit të barëka wa ta'ala. Edhe këtu muslimat jonë lartë, jo vetëm ne, po flasën kuptimin global të umetit islam. Këto 6 kategorit njerëzve, Allah thot, ula i kese jarhamuhumullah. Këta Allahu i mshiran. Pse Allahu i mshiran këta? Se këta e kanë nda për jetës dhe kohës së tyre një pjesë, i kanë thirë të tjerët, kanë urdhru në të mirë, kanë ndalu nga e keqja, prandaj Allahu me të njëjtën i shpërblen. El gjezeu min gjinsil amel, Allahu shpërblen me të njëjtën vepër që ti e bën. E ke respektu, e ke nderu nanën dhe babën, Allahu bën që fëmijët e tu me të respektu me të nderu. Nuk e ke respektu dhe nuk e ke nderu nanën dhe babën, kim ka me djek zemra pe idealit tënë, s'ka me të respektu. Kjo në dunja, pastaj vazhdan pjesa tjetër e dënimit në ahiret për ata që janë të papëndum. El gjeze u min gjinsin amel, shpërblimi vjen prej lojt të veprës, qëfar vepre e ble e bën, vjen shpërblimi në dunja dhe vjen shpërblimi në ahiret. Allahu mos në largof prej aty në veprave të cilat Allahu i mëshiron. Allahu në afrof afër mëshirës së ti, Allahu i mëshirof shtëpit tona, familjet tona, prindrit tanë të gjalla për të vdekur, si dhe qofshin ata dhe mbarë muslimanët dhe ummetin e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Kërkoni falje për vetën dhe familjen tuaj, Allahu është falës dhe mëshiruës, e kulu kavli hedhe, astagfirullah li ve lakum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Para sa ta përfundojmë dhe të lutemi,
Po du me e bo një rezume me pak fjali ato që ka e thash në pjesën e parë. Allahu Dhul Gjelal për shumë vepra robrit e ti i mshiron, nga se aj ka konfirmu se mëshira e ti te i kalon hidrimin e ti. Andaj e jona është që ne qiqojmë ato pun dhe vepra që provokojnë mëshirën e Allahu të barë kua tala, e të kemi hise në ato vepra. Wallahi, prej mëshirës Allahu është edhe ata agjami që këto ditë ndoshta shpenzojnë pa nevoj, edhe aty në mjë folë, mjë thonë, mos shpenzoni pa nevoj, ne po edhim se këto festa, si kur fundi i vitit, ma shumë ka marë karakter komercial, njerëzit për me levize, për me qakullue, për me bo biznis, po i japin pompozitet, po aja vlen njeriu për një natë me i hargju një rogë ose dy roga. S'po i përmendi pasojat që mund tjenë, s'po i përmendi parët që i hargjojnë në përfishek zjare, ku ta di une, e jon harame, po e lojmë ato, po pej mëshirës Allah, pej rahmetit, prej urdhit në punë të mira dhe ndalimit nga e keqja është që ne t'ju flasim, t'ju thojmë njerëzve, nuk ka nevoj se mas të martja është nata e fundit, e mërkurja është një janar. E ejtja o dy janar, e gjumoja e premta o tre janar, duhet me punu, duhet, dhe mujë është i gjatë, dhe njerëzit shpenzojnë, dhe automatikisht vinë obligimet që të presin ti që i ke ndaj familjes, edhe ndaj shoqërisë. Kemi nevojë ta ngritim vetdijen tonë. Falë Zotit, edhe këtu po ngritet vetdija, dita ditës, mirë po t'ju thojmë njerëzve, se pse njerëzit shpenzojnë kotë, pse njerëzit harxojnë, pse njerëzit mundohen diçka çka me bo me analizu, nuk o tani këtu momenti, nuk e di çka del, nuk e di çka del, dhe nuk e di sa hise neve na del për balë këtyre organizimeve dhe këtyre festimeve. Me gjitha të, ne po e përfundojmë një vit, dhash Zoti i madh, që viti i anshëm tjetë vit i bekum për popullin ton, për vatanin ton, për ummetin e Muhammedit a.s. Dhash Zoti që viti i cili vjen të ketë qetësi dhe siguri dhe stabilitet në vatanin ton, të ketë bereqet, të ketë ekonomi më të gjallë, të ketë njerëz me vujtje më pak, të ketë dashamir edhe argat për një metë vatanit ma shumë, se vatani ndonjëherë po rënkon nga mungesa e argatëve të sinqertë për vatanin e për dinin islam. Allahu na ndihmoft neve, i ndihmoft muslimanët në të katër anët e botës. Allahu i sharoft të smurit ton, ata që kanë borgje, Allahu mundsof me i pagu borgjet sa më shpejt. Allahu bëf që Kurani të jetë pranverë për zemrat tona, që Kurani të jetë dritë dhe nur për gjoksin ton, që Kurani të jetë shkëlqim i brengave tona. O Zoti jonë në dhërët mira në këtë botë dhe në botën tjetër, në mbroj prej zjarit të gjëhnemit. O fuqi plot në falë neve, në i falë prindrit tanë dhe mbarë muslimanët, nesër në ditën e gjykimit. Inna Allahu wa melaiketehu ju sallun ala nebi, ja ju alledhina amanu sallu alaihi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamin hamidun majid. Inna Allahu yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.